Inderuari kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës, akademik Isa Mustafa. Akademik e respektuar profesor Isa Mustafa, të nderuar mysafir, antar dhe simpatizant të Lidhjes Demokratike të Kosovës, të dashur qytetar të Kosovës dhe të komunës Pejes, miq të dashur. Ne sot zotohemi se do të përmbahemi planit zhvillimor komunal dhe do ta përmbushim atë në tërësi. Ne do të ndërtojmë shkolla të reja, po aty ku duhet. Ne kemi plane konkrete për ndërtimin e rrugëve, shtrirjen e usjeve, rrjetave të kanalizimit dhe funksionalizimin e bujqësisë. Ne zotohemi sot para qytetarëve dhe para juve se në mandatin ton prej 4 vjeç do të ndërtojmë të gjitha rrugët për më mujt me zhvillu turizmin pjeshtë rrugës. Faleminderit shumë. Ju përshëndes gjithë, ju uroj sukses, uroj që entuziazëm të amon deri me datën 3 nëntor dhe në mëngjesin e 4 nëntor ne gjithë kështu së bashku të kremtojmë fitoren tonë, kremtojmë fitoren e kandidatit tonë Gaspet Muhaxheri për kryetar Pejes. Sepse kjo është fitoria juaj, fitoria pejamve, sepse kur ta marrim ne me 3 nëntor pushtetin këtu, ne nuk do ta lëshojmë me 3 nëntor në pas 4 vite, por do ta bëjmë shumë gjatë dhe do ta zhvillojmë Pejen ashtu si ju meritoni. Dhe ne do të kujdesemi për gjitha problemet që juve ju preokupojnë. Do të kujdesemi për parkun nacional, do të trajtojmë me ju së bashku, do të gjejmë zgjidhjen që ju e pranon. Ky lajm e folën